thjesht një moment kur njerëzit nuk flasin, nuk ka komunikim, dhe atëherë mos komunikimi çon në atë që është mos përfundimi i gjërave. Do të shumë i lirë të ishe këtë vit për herë të parë në Top Channel në jurinë e Dancing with the Stars në një patent që ti e ke pasur shpinë tënde? Unë sigurisht i uroj sukses Dancing with the Stars, sepse siç thash, është një produkt që e kam jetuar 7 vjet. Ti e di ka diu andaj. Lejdin jemi koleg, i uroj suksese. Edhe sigurisht ka pesh si figurë, si person, do jetë kryetar juria aty ku unë kam qenë. U tha po ashtu në portale, me njërë pas premierës, u zure me Klaudion, i zure vëndin, poshtë dilte Klaudia, dilte Iliri, Iliri këtë ego ka, do tjetë gjithmonë i pari, do tjetë gjithmonë kryetar, do ishte Klaudia kryetare. Nuk është, unë e kam kontratë që jam kryetar juria, për ndryshe, ndoshta nuk do t'a pranoja.